Tani së fundi do ta mbyll ky Gentian Sharr aty. Ka deklaruar këtu se Sali Berisha ka tok në Tiranë, tok në Dhërmi, tok në Lazë. Tani u informoi shqiptar sa i do ketë 6 padi. 3 civile, 3 penale dhe garantoj se shumë shpejt do dalë edhe ai në kërkim si Gentian Sharr i tij.